ish banorja Big Brother VIP 3, Francesca Murati, e cila nuk arriti dot në finalen e madhe të Big Brother VIP 3, për spikati shumë për veshje super të shtrenjta dhe për analizën që u bën të banorve të tjerë. Pas dalës nga shtëpia e Big Brother VIP, ajo ka qenë tepër aktive, madje edhe do të jetë pjesë e season top në Top Channel. Ditën e sotme modelja ka treguar se shpejti do të bëhet nën për herë të dytë. Gjatë një bisede me ndjekësat në Instagram, ajo u shpreh se një fëmijë i dytë është në planet e saj. Si ju bëhet, jeni gati për plazh? Pyeti ajo fansat, ndërsa një ndërta ju përgjigj: "Ja këtu në maternitet, duke shuar nepsi nga telefoni." Shihemi atje vitin tjetër, ka shkruar Francesca, teksa krahas saj vendosi emoji dhe një gruaje shtatzan. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.